Shoqata Më Mirë për Tetovën akuzon bankat komerciale se nuk po zbatojnë ligjin për përdorimin e gjuhës shqipe. Gjithsesi, nuk komunikojnë në gjuhën shqipe me klientët e tyre. Sipas Elmedina Abdullait, bankat që po i diskriminojnë qytetarët e Maqedonisë së Veriut, shumë banka në të cilët shoqata Më Mirë për Tetovën ka dërguar kërkesë për hapjen e gjirollogarisë, kanë marrë përgjigje negative për shkak se kërkesa ka qenë në gjuhën shqipe dhe jo në gjuhën maqedonase. Gjatë këtij procesi ne kemi hasur në praktika diskriminuese ndaj konsumatorëve që kanë të bëjnë me adaptimin e gjuhës shqipe. Në këtë rast, shqetësimi ynë është se bankat e Republikës së Maqedonisë së Veriut nuk pranojnë dokumentin zyrtar në gjuhën shqipe, i cili është marrë nga institucioni shtetëror. Nga ne është kërkuar që akt vendimin ta përkthejmë në gjuhën maqedonase dhe të njëjtën ta notarizojmë që të mund ta vazhdojmë procesin e hapjes së llogarisë. Nga ana tjetër, bankat në Maqedoninë e Veriut i pranojnë dokumentet që janë në gjuhë angleze. Për ne është e pa logjikshme që bankat i pranojnë dokumentet në gjuhë ndërkombëtare, ndërsa ti refuzojnë ato në gjuhën shqipe, që është gjuhë zyrtare e këtij shteti. Kërkesa jonë për hapjen e llogarisë është dërguar deri te bankat si në vijim: Capital Bank, Halk Bank, Unibank, Komercialna Banka, Procredit Bank, Stopanska Banka, Centralna Kooperativna Banka, NLB Tutunska, Silk Road Bank, TTK Bank edhe Sparkase Bank. Disa nga këta banka as webfaqen e tyre nuk e kanë në gjuhën shqipe. Abdullahi bëri thirrje kryeministrit Talat Xhaferi që të kujdeset për përdorimin e gjuhës shqipe në të gjitha nivelet, si dhe të angazhohet kundër diskriminimit të shqiptarëve. Kërkojmë nga kryeministri zotri Talat Xhaferi që të vendos në funksion autoritetin e tij dhe të ndërmarr hapat e nevojshme për të siguruar respektimin e diversitetit gjuhësor në institucionet shtetërore dhe të angazhohet për të parandaluar çdo formë të diskriminimit ndaj gjuhës shqipe. Pavarësisht se në zonën e Pologut këto banka kanë klientë shumicë shqiptare, punojnë shqiptar, përsëri gjuha shqipe është e papranueshme për ta.